إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kulla dhalaletin finnar. <clears throat> Falëndërimet i takojnë vetëm Allahu të madhruar, vetëm Allahu në falëndërojmë, vetëm ati më bështetemi dhe vetëm prej ti në dhe falje kërkojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zë tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahu të ala, njëherit dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi a.s është rob dhe i dërguar i tij fundit mëshirë për të gjithë botët. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për këtë të dërguar. Për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtarë musliman që me besnikëri e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtarë, Pa dyshim se nga dhontit begatit e shumta të cilat nai ka dhënë Allahu i lartësuar është edhe dashuria që të duhemi për hir të Ti në mes vete. Dhe njeriu në jetën e kësaj bote patjetër duhet të ketë njerëz të dashur afër vetes së tij. Dhe njeriu në këtë botë patjetër duhet të bashkunoj me ata të cilët ka besim tek ata. Duhet të bashkunoj me ata të cilët i ka afërvesë e don dhe i dën ata. Andaj, si duhet jetë dashuria për hirtë Allahu Gjellëshanohu. Filimisht duhet kuptuar se ma i dashurin dhe ma i aferti i zemrave, shpirtrave tonë është kryu si onë Allahu Gjellëshanohu. Pastaj, kjo dashuri bartët tek i dërguar ti Muhamedi a.s. Pastaj, kjo Pastaj kjo dashuri bartet edhe tek muslimanët të cilët i duam për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pra kush është miku jon më i dashur? Apo kush është më i afërt i zemrave tona? O është Allahu subhanahu wa taala. Për atë dha Allahu taala na mëson neve dhe thot inna ma waliyukum Allahu wa rasuluh. Vërtet miku juaj i afërt. Miku juaj më i dashur është Allahu dhe i dërguar i ti, Muhammedi Alehi Salatu Was Pas këtyne, pas Allahot edhe pejgamberit, do të me pas një kujdes dhe se kanë po e zjedhin për të dashur, kanë po e zjedhin për mik, kanë po e zjedhin për shok. Dhe mas Allahot edhe pejgamberit, mi që tonë të dashur, të cilët i dua me shpirë dhe zemër, me të cilët bashpunojmë, me të cilët veprojmë, edhe tregtojmë dhe jemi së bashku në të gjitha porët e jetës, janë ata që Allah o thotë, u e ledhine a menu, ata të cilët janë besimtarë. Pastaj prej besimtarëve, një specifikimi veçantë, një ndarje veçant, jë shdë njënë që i thotë veti besimtar, mundet me qenë i dashër jetë, sepse në mesin e atyre që i thonë vetit besimtar, runa zëtë ka dhe të atil që e më hojnë zotin, se plët ka njerëz, apo ka me qindra, apo mira njerëz, të cilët thonë se besojnë zotin, Mirë po thojnë, nuk ka bot tjetër përveç botës së kësaj dynjaje. Nuk ka jetë tjetër përveç jetës së kësaj bote. Ose ka të atil që thojnë se kush ka qenë botën tjetër, edhe me pa atje jetën në gjenet apo në gjehnem. Na e besojmë, zotin besojmë që ashtë në këtë botë dhe mo më mërë fund me kaqë. Këta nuk janë besimtarë, këta janë mohuës, këta janë jo besimtarë. Por i specifikanë Allahu cilë prej besimtarëve duhet zënë miqë, Walledhina ju kimu në salata wa ju tu në I kemi mishë të dashur prej besimtarve ata të cilët e falin namazin, e japin zekatin. Wa hum raki unë edhe duke qenë të knashur i në i për ulen Allahot subhanahu wa ta'ala. Andaj keni kujdes, du me pas këtë kriter njëten e juaj, që kur ta zgjedhni dikën për mik familjeje, kur ta zgjedhni dikën për mik shpije, kur ta zgjedhni dikën për mik apo për shok jetës, ai duhet të jetë besimtar në radhë të parë. Pastaj ta fal namazin, ta jap zakatin, të jetë i nënshtruar edhe i përulur ndaj Allahut xhaleshanuhu. Nuk bën mi hap derën çdo njeri, hajde bërum bëha mi miç, a nuk e din ka është kibla? Apo unë azat e din ka është kibla, po kur nsesh dhe Allahu Teala nuk i bën. Edhe pa po diku shka me i bo jetë e këtil. Jo, jetën njerëzit e bojnë. Ti du të me i pas ato kriteret, ato sitat, në të cilën i sit njerëzit. Dhe jesh dë njënën e ndalë, po e ndalë ato që është ma i qmushmi. Andaj, kur ki të bëjsh me besimtar, edhe mi qasia, a por una zët edhe fatkecia me të ndodh me njerëzit besimtar që falin namazin, japin zekatin, është let edhe me u bomik, a nesër una zët edhe me u sepse fjala e tina është fjalë që poja e ka vendin e vet, edhe joja e ka vendin e vet. Andaj duhet me pas kujdes, me pas një kriter. Edhe kur i fejojm djemt apo vajzat, jo veç haj dashuria në shikim të parë. Normal se pa dashuri dhe nuk vjen deri te fejesa e martesa. Mir po duhet ketë edhe kritere tjera, jo vetëm të duan ata të rit, por edhe familjet e tyre të jenë të për përafërta. Ata që jenë besimtar, të mi qasohen me besimtar. Ata që jenë munafik, hipokrit, të mi qasohen me hipokritët. Ata që jenë të pafe, jo besimtar, letë mi qasohen, letë dashnohen me ata qështë jenë besimtar. Dhe kështu kish me funksionu shumë ma mirë shoqëria. Dhe kështu kishin me qenë raportet shumë ma fisnike, shumë ma të sinqerte dhe ma humane. Dhe Allahu Gjelleshanu hu, i ka garantuar njerëzit të cilët e marrin për të dashur Allahun, dhe e marrin për të dashur pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe i marrin për të dashur besimtarët ka thon këta janë këta janë ona, apo pjesa që janë ka Allahu këta janë ata të cilët kanë me fituën nga dhe njësit, wa men wa rasulahu, walladhina lëdhina amenu, fe inna hizballahi humul ghalibun. Kushe ka të dashur, kryesor Allahun, kush e ka të dashur të dërguarin e ti Muhammedin a.s. Kush i ka të dashur miq, besimtarët, s'ka dyshim se kjo anë, kjo palë e Allahut janë nga dhe njësit, jënë ata të cilë të fitojnë. Andaj me kanë me bo aleancë, sepse është një pytje shpeshe që po ështërohet. Aleancë do të me bo me Allahun gjallëshanuhu. Mi adhonë fjallën, Apo më jadhon besën Allahot se na kena me i kryoj zotë jon ato me cilat ty të knaqëm. Kena me i kryoj ato të cilat ti ke urnu edhe kena me u largu prej atyne që ti ke ndalu e. Më jadhon fjallën pejgamberit Alei Salatu o Selam, edhe mi qu salavat edhe selam e qdo herën ditën e gjëmon s'ki ditë matë mirë, dhe me i thonë oj dërguri Allahot, ajo rrugë që ke trasue, ajo rrugë që ke ndjek ti, Ajo rrugë që ke pasu ti është rruga jonë. Na jemi të knaqën që ty të kemi imamin prisin tonë. Na jemi të knaqën që ty të kena mostër, ty të kena shëmbull, ty të kena yrnek, dhe na në qëtë shëmbull që, që na kelon ti, në qëtë shëmbull tyrë tonën, do të shkojmë derit na zeneve vdekja. jo me o kompleksu vete në runa zëtë, Dikuj për vjenë marë që është musliman, edhe kur të pëtsh e ullë kokën edhe këshyrë djathas edhe majtas, a me kalëzu, mos me kalëzu që e musliman lark kompleksimeve, lark këtyne nga ngarkesave psichike, njerëzit pa identitet, njerëzit që sjenë bura, ata i ikun identitetit të tyre, sepse ajë që është i vërtet, i sinqert, ajë nuk është i kompleksum, pa ajë është i nderum, se me qenë musliman nuk është marre, me qenë musliman nuk kënë e farë, fatkecije, apo nëjfarë sprove, po është knaqësi, është lumëturi, për atë islam që ti ta kanë pastaj me shfaq, me manifestu dhe me praktiku e njëtën të ndë. Dhe kush bën aleancë me Allahun, kush bën aleancë me të dërguarin e ti, kush bën aleancë me muslimanët, këta janë Hizbullah, këta janë ana pala e Allahut. nuk për qëllim Hizbullah një parti e, e, e keqë e shijave të Libanit, runa zëtë për i tyne, jo më rëskema të qëllim, ata i kanë keshpërdor emnat e Kur'anit, por Hizbullah janë ata që shkojnë rrugës të Allahotë, që shkojnë në rrugës të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këta janë pala, këta janë ana, jo parti. Po këta janë krahu i Allahut. Këta i qëndrojnë krahu Allahot, edhe Allahut, edhe Allahu xhaleshanuhu ju ndihmon këtyne. Andaj, miqësia dhe dashuria në mes të njerëzve duhet të ngrihet mbi parimet e imanit. Pra miqësia, po më po duhemi ndërmjet dë veti mbi një parim, cilin parim, cilin regull, parimin e imanit, a besimtar? Po, E besën Allah, po, të dërgurin e ti, po, edhe ato tjirat që ka vinë pas tyne, po, pa, atëherë mbi bi këtë bazë, në këtë fundament, apo bazament, e fillojmë në miqasin, e fillojmë dashnin dërmjë të veti, e fillojmë shoshnin dërmjë të veti. Këtu të na ka njërë që nuk i interesën hiqë, absolutisht, në popullin ton, bazament është interesi, atë lidhët me interes dikon. Po, o kry më dhe e qesin atë e partin, si bazament, jenë partin, temen a jenë amesh, në jenë atë dashën. Jo, mëra, nuk ka kjo bazë që ndrushme. Se këta në ditën e gjykimit, këta në ditën e gjykimit, do të bohen armiq të njën i tjetëri që shëtë Allahu, gjëllëshanu hu. Pra në ditën e gjykimit, ta do të armiqësohen dërmjet vetit. Këj tjetëri e ka si bazament, a kjetë i pasoni, a kjetë i pare kesh, a kjetë i lokale, a kjetë i tok, a kjetë ato po, e me ty bona mik, me ty bona i dashur, ty duhe, se po më lidhë interesi, Mirëponë, nëse nuk e posedan pos pasurin, nuk e posedan poziten, autoritetin, dhe jenë mas e thjeshtë, që është përnaqujë neve mas e thjeshtë, dhe na jemi të thjeshtët, elhamdolillah, se qikë e mas, si kur në qështu janë ka në ata që mas shumë të i kanë pasur për i gamërët, musmenoni që i pasunikat kanë shku mas për i gamërëve, musmenoni që i pështetarët kanë shku mas për Ja, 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 e thjesht që shjemi në aktusat zbashku, këta mas shumë ti i kanë pasu e pejgamer të dërgumit e Allahot. Këta mas shumë ti i kanë respektuar urnat e Allahot, Allahot në bofta dhe neve, prej atyre që i respektojmë urnat e ti. Dhe, sot disa, nëse kanë të bojnë me masën e thjesht, nuk kanë dëshirë të kenë miqasi, as të kenë shoshni, as të kenë dashni ndërmjet veti. Dhe për neve e keni pa shumë për i ty në pështetarve, apo të pasërve, apo këtyne figurave që për i thojnë publike, nuk kanë ko për neve me nda, asë një minut me nejtë, asë një kafe, asë një qaj me pi me neve. Sepse baza e tyne për me u për me ndajtë është interesi, ata për i neshë nuk kanë e farë interesi edhe nuk rinë me neve. E ne muslimat e kemi të kundër Neve bile mas pak na interesën pozita apo pasunia. Nese e ka e ka për veti. Neve na interesën të qenurit e tina besimtar mos timan. Dhe nëse kjo e, dashni, kjo miqasi, ndërmjet veti që e kemi, manifestohet edhe publikisht, njëtën ton për të shmerin ton, se i vesh me i thonë të i kujna po duhe për hatër të zotit, po edhe me a dëshmua tim në praktikë se po e dënë. Disa për, e, për generatën ashtë të kanë kalue, kanë pas disa meqë dhe jarana dhe i kanë bajtë të njëtën e vetë. E disa shëmbullë, Dheri sa ka një interes sa këtu me kam i e ka, ka shështin dashnin. Në momente që shkëputet a interesi i kësaj bote, atërë shkëputet edhe dashnia edhe mi qasia. Mirë po, njerëzit duhet pra me pas këtë parim, parimin e imanit besimit. Dhe mbi këtë parim duhet të ngrihen shështinit apo mi qasit e njerëzve në këtë botë. Dhe arrin, rrinë, kusha arrin rrin me dashë për hatër të zotit dikën, Por una zët edhe me urejt dikën për hatër të zotit. Me dhonë për hatër të zotit, po edhe me nalë dorën për hatër të zotit. Ky njeri e ka shijue dhe e ka plëcu i manën e tina. Kishme onë dikush me dash dikën për hirtë Allahot po e dimë. Po e dim që shështë, pra e dëmë pa asë një interes të kësaj bote. Po me u rejt di kam për hatër të zotit, që ka mundësi se feja islamen nuk mësën me u rejt. Feja islamen nuk është feja mbjell u po në bjell dashnin e mes të besimtarëve dhe mes njerëzve në përgjithsi. Me u rejt është për qëllim me u rejt vepren e qatina x personit për hirtë Allahot. Për shamull dikush, jep pare me fajde me kamat. Dhe kjo është cilësi shkatruse, kjo e shkatron individin, e shkatron ato që ep fajde dhe ato që e mërë fajde. Kjo e shkatron edhe shoshnin komplet runazën. Tash na nuk e urrejm komplet njirin, po e urrejm veprën, punën e atij që, që, që po e bën. Çito që po jap edhe po merr me fajde, se për ndryshe na nuk e urrejm ato. Dikush tjetër ona Zot po konsumon pije alkolike apo pije narkotike. Na nuk e urrejm komplet ato, po e urrejm veprën e tina. Pse? Ço po të bën tyja që po pin? Ai për veti po pin. Po po po, këtë e ka ndalu Allahu. Allahu se dën edhe o nëse duhet. Edhe ti nuk e dën. Çto do të më çan parimi tek ne musliman? E jo tash dikush me imshil syt, kështu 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 shpesha hajt. Jo e du të mi pa senet. Pra me dash për hatër të Allahut, edhe me u rejt veprën e atina që bëna atë veprën e keqë për hatër të Allahut. Me dhonë për hatër të Allahut. Wallahi nuk e shijojmë atë mbelsinë e imanit besimit derisa të mos japim për hatër të Zotit. Edhe nuk e shijojmë atë mbelsinë e dhonjes derisa të mos japim sheftas. Të mshëftas nuk ka nevojë me publikue. Tash çitofar mjetët elektronike ka në kanë lecu me qitë edhe vetën të dhonë, të këtë telefonin, këshëra orë ka këtë sadakën dakën felshejt, tak një, dy, tri, katra. Edhe s'ka po bojnë, që ha gjefendi. Unë e i ka zëshë, e një ditë e një punë tjetër, a i tha qërë ha, me kërë jem shku, tha i ku marë tesha, ti ku më pru, që ja qëua që atje që një fshatë malorë. Unë e folësha për lisa, a i më ke për fshisa. Po të pëse vrevloa kejnë që i për Përdo, a, vetën, i qutë teshatë pëse apo të hupin të zoti gjeleshanohu, jo me i qizu, jo, jo, me i shef, si kur kur e bën një punë turpshme, një punë të kjeqe, që është marrë me bo, që është të duhet me më shef të miren, jo me publiku, po me më shef. Pse? Se ka kush e publikan, se po t'in qizojnë me lachet. Qka po jep, qka po bën për hatër të zotit me lachet, po t'in inqizojnë, me lashët po të regjistrojnë, se këtë telefonë ju të jemi ka mundë si kallët, runa zëtë, si kër një farserie e një marka, e po që dullë në krejt, edhe po eksplodojnë, buf, po i trajnojnë njerëzit, po thujnë këtheni, këtheni sa ma shmejt. E po a që të kallët inqizimi, ku me të nëse vapët shkunë? E shëqyrë që ato regjistat e me lacheve nuk digje, nuk kalën, nuk eksplodojnë asë njëherë. Mesin të eka Allahu gjëllëshanë. Andaj me pasë pra këtë kriterë, me dhamë për hitë Allahot. Po edhe me nalë për hirtë Allah, që ka mundë si njëri më smë dhonë me nalë për hirtë Allah, po, hajde se po dalën po pimë të inë sabat që atje një kafet muzikës, jesë po ve. hajde dhe vrene, qitë ma një gotë, s'po ta qesë edhe flakat në dalët, këtu me dalën, në fëtë se e s'ta qesë, veç dhe shme të ashtë një gotë ujë pak me të fladit. Që shme po t'i e gjëmerë, po japa nej, po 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 në haram nuk e japi, jonë dhe cent, po një cent nuk e japi, për hirtë Allah, një cent se japi. Që këtu qëlimi, se nuk është qëllimi për hatër të zotit mësë me dhonë, vene ku do të me dhonë. Andaj pra, me ndalë dorën në harame, mos me shpenzu në harame, e mos me ju shqyë ata që janë haram ata që janë bukë për mëst, ata që janë mos mirë njëhës, dhe me pas kujdes edhe me kanë për shëqëromi o vlazën besimtar, me pas kujdes kanë e kemi në atë rejthin e ngushtë të shëqënis. Dhe kush i bëmë që to gjana, ka thonë pejga sallallahu sallatë sallam, fa ka distek melel iman, kjo e ka plëcu imanin besimin e tijë. Pas taj të ndërua vlazen besimtarë, se cili prej nesh, është i interesu me shijue ambelsin e imanit. Se cili prej nesh është i interesu me shijue ambelsin e besimit. Jëvesh me besu dhe mos me ditë se po besan. Jëvesh me thonë jam besimtarë, jam momin, po s'pe shijaj, s'po knashna. Pa kesh kuptime, po ape shifni ju vlazen të nderuar dhe të respektuar se ne si besimtarë ka ne nuk po knashmi. Kajtë me ju pyët këtu që ka jenë edhe ti që nashohin, A jeni besimtar, thujnë, po, alhamdulillah. apo po knash Jo, pasha zotë. Sinqeresht po, thëmë, nuk po knash mi me këtë imam. Ku e shkaku, ku e sebepi, apo që me thëmë, ku defekti që na nuk po knash mi me imanin edhe me islamin tonë. Allahu i nderoftë edhe i mëshiroftë dietar ton ka thonë, shkaku. Problemi pse besimtarët nuk kënaqen me imanin janë gjënahet haramet e tij. Dhe njeriu kur bën gjinohe ditën, nuk naqet natën. Kur bën gjinohe natën, nuk naqet ditën. Por çata na musliman sot nuk po kënaqshmi. Por çata na musliman disa po bëhemi kohre me fen ton. Pse? Se dyqysh parcialisht, a pjesë pjesë e kena pranue. Dhe kur po na vjen neve aty që s'po na pëlqen, a vështira me kon musliman. Wallahi nuk thuhet kështu. Nuk përme thonë shtira me konë musliman. Letë është me konë musliman. Se kejtë kjirat në ashtë vështirë me konë. Se du të mjë përshtot dë statuseve apo dë ligjeve të njerëzve. Këtu du të mjë përshtot ligjit zotit. Në kemi letë. Nuk e kemi shtirë me himë islam. Ka thonë Allah o ka thonë pejgamere. aminu, Nuk rrima vete. Që s'kondo një filozofi tjetër. Andaj pra me pas kujdes. Me pas kujdes me shijua e e imanit. E që shijua e të mbelsin e imanit? Që shkë shpirti me imanin me besimin tënë, se na kejtë po kemi qef më u knaqë. Ja përgjigja më e shkurtër dhe më e mirë e mëshme që ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka thonë thalathe: "Men kun ne fihi wajada halawat al-iman." Kush i posedon tri gjana, ku shi ka tri gjana, e shijon, e prek ëmbëlsinë e imanit besimit. Cilat janë ato? Ka thonë pejgamer a.s. që t'jet Allahu dhe i dërguar i ti ma të dashur taj se gjithë shka tjetër. O krye, që vesh fillum tash me shiu imamin. Gjdo sen që është këtë bot, është nën dashnin e Allahut edhe nën dashnin e pejgamberit a.s. a.s. Po gruën bre du shumë se një gruën një gruën, po një gruën krejt e kanë ashtu se kanë një si kanë, e duhe, duje, duhe me kufi, po jo sa pejgamber, alej salatu wa salam se gruja jote kur deksh ti nesër mas nesër mënët me umartue, mënët me dash tjetin ma shumë se ty, edhe ka të atila që po pysin, a mu i mërën botën tjetër më martu me një burë tjetër, Pse? Po ti ke ki burën që ta i shala martu ja mërën ma kanë zi jetën 50 jetë kitë botë, është, a petë në botën tjetër. A mu pejga mera po thëtë na i o zëtë, në drama këtë i metë në botën tjetër, spedu në që të spidu këta, po qëtë do tjerë, i metin e musauta, i e Ibrahimit, a Nuhit alayhis ja, ja. po salam apo diku tjetër. Jo, jo. Po çfarë po thot? I dërguari sallallahu alaihi wasallam të njëjtën e vet e më shumë na edhe thaj ke ummeti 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 ja ummeti ja edhe kur dol pikë kësaj bote me galën e ummetit edhe kur del para Zotit ummeti ummeti krejt pejgambert mbi 124000 edhe ata që na nuk i di dimë numër krejt thon ditën e gjykimit nëfsi, nëfsi, veten veten çish më pshtua Kur shkojnë te Muhamedi alayhi salatu wa salam ke ka harru veten. Thot ja Rabb ummati ummati, o zot ummeti jam ummeti jam. Sallallahu alaihi wa salam, çani salavat dhe selam pejgamberit alayhi salatu wa Pra, mos e duj gruan më se pejgamberin. Mos e duj evladin më shumë se pejgamberin. Mos e duj pasunin se kreçit apo të lëm. Kreçit apo të harrojn. Ndërsa Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wa salam nuk kanë lënë as nuk kanë më të lënë Pra, Shenje e parë, për me shijuën bëlsin e imanit me dash të edhe dhe për ma shumë se gjithë shka tjetër. E, pune e dytë, apo shenje e dytë, mës me dash të kërkon për në diçka tjetër në këtë botë, vetëm për hatërt të gjenë në shanë. Shtirë është pak, ha? Se e thamë ma herë që i nëmsun bazat interesit me i dash njerëzit, po me hië këtë bazë, me qitë një bazë tjetër, një parim tjetër, që kam e duom këtë bot me dash për hatër të Allahot, subhanahu wa ta ta'ala. U krye, edhe tash fillojna me shijuat dashnin që kemi në dërmjet veti. Edhe treta, ka thonë pejga mërë a.s. Me u rejtë këthimin kufër në mës besim, si kur që shë u rejmë hudhjen zjarë. A ki qef me që t'i kunë zjarë jo? E u rejnë me u gjujtë të zjarë, po e u rejtë. Qishtu me u rejtë me u këthin kufër unë Se disa, disa analista në thojza, e disa historian në thojza, kejtë nuk kanë mush me thojza tash. Këta po thojnë, dohet me shqyrtu, o tash na të kaluarën tonë, shekullore dhe me pasë se qysh kemi qenë e qysh kemi qenë e kemi thonë dhe po e themi prapë mu se hullum të një të kalurën se kena me dal i dhujtar kena me dal fise pagane që e kanë adhuru drurin e gurin e hunin e kafshën, e dilin e honen që po libni ma shumë Se shumë kush po pretendon se nëse dalim na pak më mrapa, kthehemi pak më mbrapa në retrospektiv, edhe e shohim vetë ku kemi qenë, e, kemi qenë në fjet tjetër. Jo, nëse kthehemi mrapa, po kthehemi deri në fund. Kur s'kemi qenë popull hiç, po kur kemi qenë fise. Dhe fiset tona, fiset i lirë kanë qenë fise pagane. Kta historia kështu në mënyrë të dakorduar, këtë historia janë pajtim se fiset i lirë kanë qenë fise pagane. Andaj mos e kçyrti çka qenë, po kçyrë çka jesat. Dhe mos u knashtash ti më u kthim rrapsht edhe me thonë t'i shakon kështë ashtu. Po me u rejtë këthimin të në kufër, një dhojtari që shë u rejnë hudhjen në zjarë runazët. Dhe kush i ka këto tri gjana, kush i ka apo i posedon këto tri cilësi vërtet a i e ka shiju e mbelsin e imanit. E lusim Allahun Gjellëshanu hu të nabon neve prej atyre që duhem i ndërmjët veti për hirtë Allahut Subhanahu wa ta'ala dhe lusim Allahun ta'ala që kjo dashni që kemi për Allahun të jetë funksionalen në këtë botë e pastaj bereqetet apo rezultatet e kësaj dashnie do t'i shohim edhe në botën tjetër. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullahi li walekum, wa li sajri l-muslimina min koli dhembë, fa astaghfiruhu inna hu huwa l-ghafuru rrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nebijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmejn. Pas të ndëruar vlazër besimtar, pa dushim se ata të cilë duen për hatër të Allahot. Shikajeni rezultatët e kësaj dashnije. Allahu ja ka bo obligim veti me i dasht këta njerës. Dhe ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam qala Allahu azza wajal ka thon Allahu azza wajal ashjalan hadithin qudsi Wajabat me habeti lil më të habi në fije. Po thëtë Allahu, është bo vajib, është bo obligim, që njerëzit du të me lypë të onë e qatë drejten e tyne, që me i dashtë onë ata të cilët duhen për hirë timen. Dhe me thonë, Allahu veti ka bo obligim, që me na dashtë neve për çka? Për çfar pune? Vec që po duhen e në medveti për hatër Allahut. Wal mu të zawiri në fije. Edhe ata që e vizitojnë bojnë zjarret njën i për hatër të Allahot, Allahu, ja ka bo obligime i dasht. Uel mu të badhilin e fi, edhe ata që shpenzojnë në mjetë veti, ja për njën i për hatër të Allahot, edhe ata i dënë Allahu. Uel mu të gjali si në fi, edhe ata të cilët ulen me gjlis për hatër të Allahot. Që nga ka unë neve që të sëtë? Valla veç për hatër të zotit se këto, as për shpërndahet eur, as dolari, as franga, as një i kësaj bote. Këtu për shpërndahet këtu për manifestohet në praktik dashnia që kemi për hatë të Allahut. Edhe më shumë se këtu e kemi nesër mbrëmën ligjëratën e javës, ku nuk është obligative se këtë xhumoja në far formë edhe po na obligon se është urdhën i Zotit për me ardhmë. Por vi njerëzit edhe prej lagjeve tjera, edhe tash ti ka filluar sezona e ftohtit, edhe ulën këtu për 3-4 minuta së bashku për çka? Me një gufjalë të Allahut edhe pejgamberit Alayhi Wassalam, se për mua si ka marr mall, se më marr mall e marrin në fotë dhe të nditën. Po vin për hatër të Allahut. Ne kemi lagjë shtacionat e ri, nuk vin hiç, se kanë menajt aty, mi këshu një një tjetër më i ndruhe, jo ja Instagrama, Snapchata, Facebooka, Facebooka, ku ta dhjone, edhe nuk më në me arme këshu të ashtë tiftyre në hoqës, të konë me këshu të atë të një farfemë, të lakur i qume. Ka ka të atilë që kërës më në të me arme derse. Ka të atilë që rrinë të në mbromjen, prej i këndije në këshëm, pe a këshëm një atë si pe a në gjysë natës, dhe shtu i nërru kafet, makijat të qaja, qaj rusi, uj puzi, din, din, të natën. A mund ndërës një një një, ja la, nders në këpëmujnë, në në të për falë, po gjëmonë edhe së po kemi qare për falë, se kemi obligim. Andaj, inshalla, vizitohme edhe duhëm i kështu, qysh ka thonë pejgamberi, a.s. se do të në dënë edhe Allahu gjëllëshanu hum. Dhe, <coughs> në fund, dhije një vlazën se nëse, sinqeresht e dënë i dikon për hatër të Allahot, do të vijë një moment, që ajo dashni ka të bodobij, ka me të ngritë Allahu në një pozitë nalt, një të naltë, edhe jetën në varë, edhe në ditën kur i në gjallëmi, edhe në ditën kur dhomë lëgari para Allahut, Subhanahu wa Ta'ala. Dhe në ditën kur do dalë i para Allahot, do t'na bëndë dobi kjo dashni, sepse Allahu Ta'ala do t'i fut në nëhien e ti shtatë grupe të njerëzve. Dhe në mesin e aty në shtatë grupeve, se s'kemi i koma i përmend, sot për i gameri sallallahu sallam, uare gjullani t ishtem alehi wa të farraq alehi. Edhe dy njerëz që janë dashë për hirtë Allahot. Janë bashku për hirtë Allahot, po edhe janë da për hirtë Allahot gjellëshanë hun. A dite këtë grup, nuk jenë këta vesh dy persona, po këtu jenë shumë njerës, që kanë ka ndash njën i tjetë për hirtë Allahot, dhe t'jene në hien Allahot. Allahot në mundësof me qenë në hien e ti, a dite kur nuk ka hien tjetër, përveç hies Allahot, subhanahu wa ta'ala. Inna Allahe wa me laikët e huju sallu në alën nëbi. Ja e ju helledhina amenu, sallu alehi wa sallimu të slima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed. Kama sallajt ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Inna hamidun me Wa barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed. Kama barak على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاه يرحمكم الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله